الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ومن سلك طريقهم واقتدى بهديهم إلى يوم الدين. اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا، إنك تجعل الحزن إن شئت سهلا. اللهم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. وبعد، فلندرم الله نمضروار تبارك وتعالى إتشيم سلام بيغامرة محمد صلى الله عليه وسلم باداتون تسلت اكان ديكور دا كان بسوار rrugën ati burë të madhë dhejrë sët e kësaj dite, e që nënkuptan selami qemi dhe juve dhe prinderve t'ju dhe atyna familjarve t'ju t'i sjen këtu dhe ata që kanë vdekë për ata që avin me pas. Dhe kjo është edukat e musliman me qu selam atyni që nje dhe që nuk nje. Vjen koha edhe neve nga qenë dikur selam, pasi që edhe ne të vdesim. E të shkojmë të Zotë jo, e të në ndërpritet mundësia me punu më pun të hajrit, sepse ndërpritet gjithë dëgja. Por vjen dikush, lutet për neve, nga qenë e selam edhe neve, dhe nga përfshim me dua dhe me lutje, që shi përfshim ne ata që kanë qenë para nesh. Pastaj të ndëruar, dhe shumë të respektuar vëllëzër e motra, duke fillu prej hoqës, që kam edhe mëse afer me dhe është pres i gjamis për gjec, dhe i rritek vëllëzëria në fund të tjerë. Të gjithme, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Aisha radiallahu anha transmeton një hadith, se pejgamberi sallallahu alaihi wasallam kur ka pa diçka që është plotësuar, diçka të mirë që u gëzu, kur ka pa diçka të mirë që ka bërë me qenë i gëzuar, ka thënë alhamdulillahi alladhi bi ni'matihi tatimmu s-salihat. Po kur ka vrejt diçka që u mërzit jo të mirë, ka thënë alhamdulillah ala kulli hal. Pra, kur ka ndëgju, kur ka pa, kur është informu, për diçka që e ka gëzu. Në çdo gjë që e ka gëzu. Ka thonë, Elhamdulillahi alladhi bi ni'matihi tatimmu s-salihat. Elhamdulillah, prej Allahut, që me dhëmtit, e me mirësit, e begatit, me vullnetin, me dëshiren, me rahmetin, e të madhët Allah plëtsohen punët e mira. Plëtsohen punët e mira. Andaj, me këtë hadith, kam për qëllim, dhe me këtë falinderim të Zotit, kam për qëllim dy qështje, dy gjëra. Elhamdulillah, që Allahu e lehtësoj dhe e mundësoj që ky objekt shpija të madhë, shpija zotë të madhë, të banë kjo të alat madhë të Allah, ta mërë këtë forën të cilën është. Dhe gëzohet, gëzohet muslimani shumë, shumë gëzohet. Unë kërë kam qenë herë në funit, ka qenë të ndërtu, por ka qenë rëmuj. Dhe thesh atash kërë qëka e thë qyshe, qyshe doket. Po jo, kërë ka bo, mashallah, la ilaha illallah. Dhe dhëtë më tha muslimani, elhamdulillah, që Allahu e ka lehtësu këtë punë të hajrit. E pastaj këtu shkojnë edhe shumë lutje dhe dua për të gjithë ata të cilët kanë hecur, e kanë punuar, e kanë kontribuar për më bëhë kjo shtëpi e Zotit në këtë formë në të cilën është. Shumë dua, shumë veta, të gjithë që kanë marrë pjesë. E Allahu është imam, i mëshirë shumë.
pagun shumë, i jep shumë, është bujar, është fisnik, të bareke o të ala. Andaj, myshde për ata të cilet, kanë ponu, kanë hez, kanë kontribu, për më ardhë këshpi e Zotit në këtë formë të cilën është ku krej Prishtina e ka lakmin tash këti vende dhe kësa gjamije. Por, për mësmjo, a mu mësmjo, mësmjo hynë, vetja lakmi, tash me thonë lëmet nave që lakmi në vakanë edhe për hoxën tani. Po kjo le tjetë më destik shtu, natyresh, lakmi në vakanë edhe për hoxën, me të cilën Allah i madhruar ju ka ndëru, e unë tia këmë njëllë mëtët të kanë me dina tje, Allahu më japru me kanë imam në gjakë. Edhe ja këmë njëllë me kanë qëto, e subhanë Allah, Allahu e prunë të jo qëto. Këto që tash me bo më te, bëakim të këtë mja marë në Prishtina tje, se ka kry një punë këto, bëakim tash ani se bëjt doa o zëtë bina leva tje ma nga të pak në Prishtin. Qysh është hajrë Allahu edhe caktot për të jara, bële alimin. Më rëndësi, elhamdulillah që na ka këthy, Elhamdulillah që kemi tonit dhe elhamdulillah që është këtë që është dhe janë kemi pa hajrin shumë dhe janë duke pa hajrin muslimant. Më i miri ju, shka thonë pejgamberi sallallahu aleyhi wasallam, khairun nas, anfa'uhum linnas, më i miri njerëzve është ai të cilit më së shumti ja shohin hajrin njerëzit. Ai është më i miri. Sa më shumë ta pa hajrin njerëzit, je më i miri te Allahu. E tanë me ta po hajrin në fushat të ndryshme. Nuk është pa tjetër kusht me qenë hoqë. Ja. Njëri me kontribu në qatë fushën që është. E, sa njëri ka shojnë hajrin dhe aj haber me haqëllëk s'ka. Po, musliman, po, feta në mazdi, pa haber me haqëllëk s'ka. Po, ja shojnë hajrin njerëzit dhe ja kanë pan të kaluare. Aja shojnë atje në trim njëse Adem Jasharit. Aja se ka hoqë, ja kam pa hajrë një popull krejt. E tashë një shpinë tina edhe tjertë ngritë në vazdekjes. Aja shojnë hajrë atje një pleshnarit madhë. Aja shojnë hajrë biznismenit madhë, në trektarit madhë. Dhe kështu më radhë. Pra, që ati që a shojë, që a shofi njerëzit hajrën sa ma shumë, aja është me i miri që ati vendit. Kjo është një peshoj që e matë, e tregan cilë është me i mirë të i madhi Allah, e natërështë, në sytë tonë, e natërështë, Allahu i din të bareke o ta'alë. Por kjo është shale pejgamberit, sallallahu aleyhi wa sallem. Kjo është pjesë e parë, me të cilën gëzohemi ne dhe thejmë, elhamdulillahi ledhi, bini ametihi të timu salihat. Për këtë shpita Allahut azza wa jall, ku madhrohet i madhë zëtë, la ilahe illallah. Dhe njerëzit mësë shumëti ju përngjajnë me la qeve të Allahet kër jenë gjamija. Mësë shumëti njerëzit për 24 orëve dhe një avë, një mujë dhe sa vite ka me jetuaj dhejtë vdes, që ato qashtë që i kalen shpia të zëtit, mësë shumëti ju përngjajnë ju në gjasën me laqeve të Allah, të zëve gjelë. Dhe nuk ka shtëpia, vendbanime, që i kjush dush, më të dashura e më të bëkura, e që më shumë shënë zëti rahmet e razin to, se sa këto shtëpia të zëtit. Dhe kja është pjesë e asaj që thash me heret se i përngjajnë shumë me laqeve të Allahot. Gjamija është madhështi. Pela këtë temë se jena në Ramazan, por vëzhdeshta një falëndërim Zotit dhe me shprehet kënaqësim që e përjetova, dhe të njëjtën kohë dhe një falëndërim nga zemra, që është tash pak merë të gjitha tyre të cilët kanë kontribuar, dhe me qenë ernek dhe shembull për të mirë edhe për të tjerë të vendeve tjera. Po dhëtë me gjelezu për të mirë, dhëtë me gjelezu për të mirë, me shti njerëzit me garu për të mirë. Këtë element dhëtë me përdor njëri i meqëm, me përdor hoxët, me përdor a i cili e ka synin të hajri. E bonin një hajri dhe ka në thyrë dhe ka një lëngilin, takë,
ose shkon të shtëpia të Sanventia, lënë gjithësh të popullit. Dhe nxitën kurajon tani ai ec dhe bëhet sebeb me për hajrin. Pra dhe vende tjera me për me bëhen një xhamia sikur se kjo po pse edhe më të mirë apo për apo afër kësajna. Pjesa e dytë që kam për qëllim me hadith pejgamberit sallallahu alaihi wasallam alhamdulillahi alladhi bi ni'matihi tatimmu salihat alhamdulillah që me nimetet e Zotit plotësojnë punët e mira është edhe për fundin e Ramazanit. Pra alhamdulillah që Allahu i madhruar na mundësoi dit pas dite, sahat pas sahati, takë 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 me ardha dhe në fund, krejt në fund të këti muaj të bekua. E a ka bereqet më i madhë, mirësi më e madhë, begati më e madhë, dhurat më e madhë, prej Allahut ndaj robit ti, se sa me ta mundësu Zoti me plëtsu e një punë kaq të madhe, që është Ramazan. La ilahe illallah, la ilahe illallah, la ilahe illallah. Ne jena ta që këna gjëru këtë Ramazan, dhe jena ta që Allahu ka mundësu me plëtsu këtë një met të madhë, këtë ibadet. Por prapë se prapë nuk jena atë sa duhet tyve të di shumë, se shfar punët ma dhe këna bo me këtë Ramazan. La ilahe illallah, la ilahe illallah, veç i madhi Allah që ka përzidh këtë Ramazan, e në ka përzidh neve, në ka bo musliman. Pastaj në ka këndelë, në ka bindë, në ka vedjesu, zemrat në ka ndryqu, dhe krejt dinin Allah të këna përqafu. Krej dinin Allahut azze u gjell, e kemi përqafu. Në veç antifarzët e të madhët Allah të barëke vë të ala, e se kur e në krye tyne dhe prej tyne, është natërësh kë namaz që falëm, po edhe kë agjerim, të cilin jemi të dhe gatës a e përfëndua. Shukër falëndërim Zotit, elhamdulillah që në mundësaj, me pritë këtë Ramazan dhe me mërinë fëmë të Ramazanit. Tani, kemi jetu për një mujtë ditë, në një atmosferë të veçantë të këti muaj të bekuar. Kemi qëndru, kemi mësu, jena mundu me vëduku në një shkollë të madhe, e që është Ramazan. Shkoll e imanit, në krye, gjithdo të mire, është imanit. Në shkoll të ahlakot të etikes, e që më njëherë mas imanit, vjen ahlako etika. Në shkoll të sabrit, e që sabri është shtyllë prej shtyllave të etikes, të karakterit, moralit. Në shkollë të shukrit, falinderimit, mirënjohës, ndajtë madhët dhe zëtë. E që është shtyllë tjetër e etikës. Shkollë të solidaritetit, sadakas, të shtrimit tiftarve dhe sadaka, sadak, dhamjën zëqatët, diri të kësadakatul fitri. E që është shtyllë e dinit krejt. Shkollë e vizitave e afrimit mes veti a rëpt e Zotit, akrabaja, farefisi, shëshnija, mitësia, dhe shumë drejtime tjera të kësaj shkollë të madhe të këty muaj Ramazan. Andaj, subhanallah, për me vërtetu këte, shka pyte cilit ndush prej safit parë, deri në fund, dhe deri në fund katonë, dhe deri në fund vendit tonë atje, dhe deri në fund dënjas, ata të cilit kanë agjiruar një mujë ditë. Ma djesë gjithë ata që në lodhë shumë, edhe nga ana fizike punë të randa, po edhe nga ana ekonomike hëllë, lëllë. Jo se kur se ne nuk dënë që me hangër për para në sifër, e nuk dënë që me hangër për para në iftarë. Pra, shko edhe ata të tjertë, pëti, a jenë pishman që kanë agjeru një mujë Ramazan? Hëstakëfarullah. Pëti,
Për sa pare e gjëbën muajnë Ramazan? Pëti, a pëti. Pëti, a jenë kënash në Ramazan, apo jenë mërzit në Ramazan? A kanë qenë matë kënashën gjatë muajt Ramazan, apo jashtë Ramazan? Veti njerëzit, pëti mare. Hajtë. Hajtë vetë. Si kurse me ndru pak më ndryshe. Shka vetë ata që rina për kafe, edhe kanë me hamër e pi që ka të dojnë. Shka vetë. A matë kënashën e në ata, apo gjëmatë ju në për gjamia, nuk ka kultuqe, nuk ka këta farfetele, është buta, nuk ka. Ma dje dhe shumë herë ftaft, e shumë herë dhe zhegë. Pa pëti, cilë tjerë matë kënashën, cilë të lodhen ma shumë. Pëti. E pastaj arri me kuptu se ibadetet, si ibadetet dhe kredini Allahot, është i hamet, bre. Është i hamet. Është ma hemel se mjalta, ma hemel se shqiri. La ilaha illallah, e hamel. Kërkun nuk ka mu lodh e me shiju ambelsinën. Vesh në din zut, vesh në adhurimin i badetet Allah të ki, kërkun se ki. Ja, kërkun se ki. Këte ki vetëm në adhurimin i badetet zutit. Dhe kje vetë vetiju të regon, se sa madhështor është kë islam, se sa madhështor, sa i madhë, është kë Ramazan, është kë namaz, dhe kështu me radhë, krej dini Allahu te bareke ve teala. Pra, shkoj Ramazani, jetuam në një ambient, e që e përshkru pak me herët hoxha, se sa jeni kënaqsh në këtë xhami, po ta musliman që kënaqsh në Ramazan, e natyrisht, varet e që shfrizen njëri ju, dykun pak ma shumë, dykun pak ma pak, por tanë knaqen, thash pak ma tanë mërë knaqen, Wallahi tanë knaqen. Në Ramazan, i më dhe i vogël knaqen. Edhe fëmijat të cilët qohën e ullën, sofra së fyrë të iftarit, knaqen. Biletë të menzis presin më ardhë Ramazani, e më bëjë së fyrë e iftarit më ullë bashkë me prindë, e me fandartë familjes. Tanë knaqen Ramazan. Ama Ramazani, shkaj, Ramazanit e erdi fundi. Dhe kjo sa ka gëzimin e vetë, që o plëcu këni metë, e ka edhe mërzin e vetë, që më nuk e kemë këtë ambelsirë të madhe. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Nuk e kemë. Për ata kur ka zbrit surët idha gjë nësërëllahi u elfet ore i të nasët khullune fi dinillahi e fëvajja dhe sëbih bihamdi rabbike dhe stakfirhu innehu kane të waba. Ebu Bekri, qau. Pse për kanë, a jetë zbritin në haqin lam të mërë, surja zbritin haqin lam të mërës. Se po kanë, se po kanë, Allahu pa thëtë, o plëtsu dini, la ilaha illallah, hinë njerëzin din të Allahot. Po, ama, tha, kjo ja vlen më gëzu, po mas kësajna që ka ka kër plëtsuhet, vje koha me marrë Allahu robin e vetë. Andaj, po gëzona që përënu që plëcu islami, po përmërzit na, që ndoshta ka arë koha me marë zote pejgamberit to. E insanit ka në ribohen bashkë, gëzimi edhe mërzia. Ne gëzohemi që plëcum këtë Ramazan. Fërë gëzohemi. Ama edhe mërzitemi që se kena këtë ambijent. Sepse nesër me njëherë, nesër me njëherë, në gjamiat në zbrazë. Tanë në ndryshojnë a nesër. Për atë, kësha posë që e vdisa pika më nalë pak a shumë, për mësë me zgjallë shumë se shqyqër që pas kanë qitë një sahat që të për para, po dhe, se nësani ka njëherë habitet, e tani veçandik kur është në një me gjithesë, se kurse me juve këto, më dronë anë zanë e qenia, pa nashtë, pa të anë zanë.
falët qëtë. Më thonë që përna i dreka jena për e tiftare, elhamdulillah për Allahot Azze o Gjellë. Êshtë mirë pra, disa pika më ndalë, mi jam kujtu vetë vetës, edhe juve të dashërit e mi, rrëth të muaj të bëkuar, edhe rrëth asaj se qka vije pas të muaj të bëkuar. Pike e parë që ashtë në rëndësi. Qka përfitun për i ti Ramazan? Për Ramazan shkaj, një u knaqëm Ramazan, sahi u knaqëm. U knaqëm shumë. Ama, qka përfitun? Tanë haxhallarët kanë folur, për i ditës pa Ramazan. Haxhallarët e gjamijave, haxhallarët më safirë, të tanë. Se Ramazani mui falinderimit, Ramazani mui sabrit, Ramazani mui sakrificës, Ramazani mui Koranit, Ramazani mui namazet, nafile, Ramazani mui i me mbyllgojen. Dhe pun të hajrit, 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 të cilat në fakt e kompletojnë njeri, unë ngritin lartë. E kompletojnë, në kemë për që lëmbojnë të përkryrë, për kompletojnë e pletsojnë njeri, unë të në anë të burë. E pletsojnë insanin. Namazi mu i sabërt, apo po, e mirë, e qka me bo njeri pa sabër? Kah mja majt, kah, kah. Sa hapa më në qeta jash derës vetë, nëse s'ka sabër. Për me njerën e dy zatetet kapet me të bre. Ku do më nisaj pa sabër? Për 100 metra së një bënudh, bre. Në 100 metra së një bënudh. Ka do më nisë pa sabër? Pra i vynë. Për pa qenë mirë njës, ka do mja majt. Dhe kështu më ra, plëtsojnë, këtë të ne plëtsojnë, njëri ju ne plëtsojnë, mirë, po tash një pyytje vetë vetës, se cilëpin, qka përfitum Ramazan? E që në nënkuptan, të na qëto këshilat mira, që ne ka dhënë hëgjëlarë, të na qëto mësimet mira, që kemi ndëgju për hëgjëlarëve, dikush atë ne ka këshëllu qysh me dhënë Ramazan, dikush na ka këshëllu qysh me qenë solidar në Ramazan, dikush na ka këshëllu qysh me qenë i afërt me fare fesë vëlla, me rrit lidhën fare fesë në Ramazan, dikush na ka këshëllu atje qysh me ngjallë natën me namaz, dikush na ka këshëllu qysh me lezu Kur'an me bë hatme në Ramazan, minimumi, minimumin e hatme, që pasha zoti minimumin e hatme është jashtë Ramazanit, tash më bua hala ma të sinqert, minimumi jashtë Ramazanit është një hatme. Po që na pëthojna minimumi dhe në Ramazan, për kohën tonë, për rëthanat tonë, për angazhime që i ka njerëz këtë zaman, me rëndësi për është dhe me lezu Koran, dhe se cili ka fole, ka fole, ka fole, që ta në këtë një meje në mësimet mira, që ka morën prej tyne. A vërtet ndryshum, a jërë dhe Ramazani me në ndryshum, dhe ndryshum e Ramazan, apo nuk ndryshum. E Allahu i madhruar ka thonë, inë Allahu la ju gajru ma bi komin, hata ju gajru ma bi enfësihim. Allahu nuk e ndryshon gjendjen e askujt, të asë një populli, për ndryshu ata gjendjen e vetë. Pra ndryshot gjendjen tonë në Ramazan, për me vazhduhe edhe pas Ramazanit. Andaj, nëse kemi qenë durimtar Ramazan, edhe nëse të ka shatë dikush, a është hadithi që shtu, nëse të ka shatë dikush, nëse të shamë, të shamë, të fymë, të thu, in nisaim, unë jam agjerushëm, unë jam agjerushëm. Pra, nuk ta këthej, dëroj, dhe qka bënaj tjetëri? Ja, mundet më nëzirë dhe pak, tani qka bëndi, kur nalët mëre, se s'pa ka me kanë më hongaraj. Nalët, nalët aj. Falkuj na falë sabrit tënë. E sabrit falkuj të falë Ramazanit që gjetë, se mëske Ramazanit ti ju shëmath atina, jak shëkallu. Po jak shëkallu të atina, po Ramazanit dhuë pasha zëti ke Ramazan. E o majta, majta më fërcaj Allahu se u dhe se kish dita në më këthy të shpija. Po që i bon atina, o në la ilahi lëllah. Ha. Tani, të se bërmen, tani edhe i bon kita ishë këthy hale. A pet? Por, kusht nali? Sabër. E sabërin kusht apruni këtu, kusht ndikaj me ta silat sabër? Ramazani vëllahi. Ha. Dhe me thonë, që kjo Ramazan të ka pahis me qëtë sabër. Përsa, një mujt ditë. E mirë. Dhe ja pe hajrin, e pëse mësë më vazhdo mësë Ramazanit? Pra që ka përkëtum? Ose, krejt mëslimën në Ramazan japin sadak.
Sa na vese neve hëgjëllarve dhe ata që nuk kanë, ata që i marrin vitrat, rrugës të ardhën vete. Sa njëz dë vetin të cilet jënë sadaka miftjaq vetë. Vete sadaka miftjaq. Ka në ujmja dhe vitrat, po prapë ka qëtë me dha. Edhe jep, ka qëtë me dha. Në Ramazan nuk dënë më nda. Tani aj nuk më njep, gjepin plët. Po më rëndësi me dhanë, e pejga Amerikanë të këlla, i të këllahu alu bi shikit të mëre, qofte me gjithë hurme bre, me gjithë hurme. Të t'ju zjermit, ka për qëllim, sadaka, bën hajrë, mëse në nëllersa, asë një pun të hajrë, qofte një gjithë hurme, mja dhanë një fëkarasë. Ta onë mësliman të Ramazan i jepin sadak. Kush ma shumë e kush ma shumë. E mirë, a jepëm asë Ramazanit. Sa dukohë mëna me qitë dukat, edhe me bosh për e hi, ta onë vitin me dhonë. Po nuk kam, pa sa kjo i gëzumë, kërkush nuk pa thotë me dhonë krejt, as gjysën, as 34-tat, as një tretën, ma dje, as një katërten, as një dhetën. Po bën e shprehi, të kanë ndryshu Ramazani, gjatë mujtë Ramazan, po qatë e vazhdo mas Ramazanit. Po kështu më radhe dhe Korani, sa mësliman lezojnë Koran Ramazan? Krejt mësliman lezojnë Koran Ramazan, ata që din me lezu, ata që nuk din me lezu, pasha zotë jenë për gjëna. Ata janë për gjuna, edhe më dhimin do pleqka ka lu koha, do se e tritë së më dhimni, si më dhimni që menë s'keni, edhe vëllënet s'keni bërë, se me dishtë nëse një Koranin, pasha zotë jë mësëni, se një të ekë që tashë, mërë të thonë qëre, i ki e 1.000, a 2.000 era, rrë, a më i ki 6.000 dit, a falë, me më mësue, një program të kompjuterit, fu 6.000 dit, ja mërë, po mësej për 3.000 dit. A ka mënësi kërës ma intenzim të apse për një mujë ditë, gjash mujë shumë, të zipritet. E mësën, po edhe mësën, se ka atë mënësi, ka atë aftësi, është të ri. E do pleqë që në kam plakë, e ka rokë komunizmi, ka rokë atë punë, këtë në herit e përkara Allah, këtë sistemi tjere tjere, që ta në dhimë. E ju të ri, pasha zotë, në dhimë në përmetë, që s'keni bëllë, edhe imani ju mungën. Kështë që në përnanë këtë kritikë, së është në interes tju, natërësh, nuk është me në që mu kërkan kjo. Por ka nëherë dhe me qërtu dikën për me eduku. Dhe me qërtu dikën me eduku. Po kjo është mas e pranura fetarisht e në psikologjinë, pedagogjinë të natë. Andaj tërpoj mirë kuptim. Dërë me mësu Koran. Pra, me lezu Koran, liberi Zotit tënë është ajë. Së më pretendantit që e dënë Zotin tënë, pe lezu liber në tina. Po jo, mëre. Së mundesh. Për më së mundal, Në këtë temë, sepse për shdo të selam, për se selam në më temë në veti, po përkale kalim të ka pak dësa këshila, pra, kemi lezu Koran të tonë, kush ma shumë e kush ma pak, tonë kemi bëhatu në Ramazan, tonë në bëhatu në Ramazan, po plasë ata që dimi lezu Koran, prapë për seres, ata që asë dimi, Allah e letuft, ja, Rabbele Ademin, me mësu Koranin, dhe se në Koranin, o musliman, para se më bëvan, Koranin mësë ne, sepse, është fesar, kun te ka pasonit pashtarëshve, të pa fund. E mi aftën që fjallë e Zotit ta, e mi aftën që është alamet dhe shaj i imanit, i besimit, i dashuris, që kinda i Zotit tëndë, kur ja qmon, i ja dën, i ja ledzën, i ja shikën fjallën e tina. E ulemat kanë thamë, ves me shiku, Koranën është i badet. Se tri gjana kanë thamë, veç me shiku njeri me sy është i badet. Veç me shiku Koranën është i badet, edhe shikimi. Edhe shikimi i badet. I badet është. Pra, a lezojnë edhe mas Ramazanit, Korana nuk lezojnë. Dhe kështu me ramës të përmeni. Andaj, qka përfituam në Ramazan? Edhe kjo varët, reflektohet, kuptohet, vërtetohet, qysh sa vazhdojnë mas Ramazanit, prej sajna pëse jë, edhe punë e namazit na filë dhe shumë të tjera. Mirë, Allah i madhruar e ka përmendë një grua, një shambëll e ka cekë zëti, shambëll e ka cekë, ka thonë Allah zëgjëll, o la të ku nuk e leti në katat gazleha,
من بعد قوة أنكاثا. كفان مس إبرشني مس بني سكر سأي جروة إتسلا سان درتنت مكرابزة م م م م ذكى مكرابزة إكرين ده جامبيرين تيرابات نانا تونا سد نفر دشكا شكنت إبرشته برر لين فانت كفان يعني سابت apo të njështë. Kanë thonë shumë ulemat se lefëve. Ka qenë një grunë meki, kanë thonë është për qëllim. Allah e ka cekë. Një grua në meke, ka qenë plakë. Puntore, por ju mjeshtër. Nuk ka qenë mjeshtër, puntore po. Dhe ju e këthjeldë. Ju e këthjeldë. Se trobët pak. E rëllune pak e plaka. Dhe ditën e ndërtënte, me krabëza me dhe, ka me që të ndërtënte e të shka thurte, na shumë e preshte. Sa që për hapë të njerëzit, dhe njerëzit fillon e morë shembëllate, e Allahu e cekin kora, të bare kjo e tala. Dhe kjo pasaj ka vazhdu dhe të arabë, mazbritës Koranit, ka vazhduar edhe sët e kësaj dite, arabë kur dojnë me thonë diçka, kanë ndërtu një punë të madhe ke bë, kanë ndërtu diçka të madhe, një autoritet, një famë, një punë të madhe, një hajrat të madhe ke bë. Mos shkatash me prish rraptat me rrezukrejt dhe përmendin këtë. Këtë ajet Kur'anor, "Wala takunu kallati naqadan ghazlaha min ba'di quwwatin ankatha." Mos e bën si ajë gruaja e cila prishte atfar, çamë thonë asaj që marrante, e bën të cap-cap. Prishtë të kajtë. Masë që kështë në reqë mirë, e prishtë të kajtë. Pra, ne këna shtërngu fërë të Ramazan, e këna përnu fërë të Ramazan. Pasha Zotin, pra. Edhe shumë i që mi vetë, ma shumë të këna hejtë në Ramazan për gjumë. Ma shumë se për bukë. Kemi hekë për gjumë në Ramazan. Tu munu e ditën me punu, se zbën pa punu. Tu munu natën me vojë badet të vlasë, natë apo shkanë. Të nëse nuk bëni batë një natë, ta nështë ta zbën asë dyta, shkanë edhe dyta, shkanë edhe treta, shkanë edhe katërta, shkanë dhjetë që i pari, dyti, treti. Thuja ty be, Ramazani nuk arë me flejto natën. Andaj, natën rëqutë, e ditën puna, jemi lëdhë. Jemi lëdhë, për pas punëve tjera të hajrit më dha që i kena ba. Kush ma shumë e kush ma pak. Aja vlenë tani me prish që atë punë krejtë. Ka njerë që prishin krejtë. Ka njerëz që punë të hajrit të cilat të bëjnë i prishin krejtë. Andaj është mirë dhe është obligim. Nja kujtu vetë vetës edhe vlaznive edhe shdo muslimane. Rujë më se prish punë e mira. Rujë dhe kujdeso me i rujtë punë e mira. E që nënë kuptanë. Nëse një mujtët Ramazan, jemi falë 5 kërët namazë. Mirë, a kena në musliman, të cilët janë sezonal veshtë në Ramazan. Mas Ramazanit më, po bajram, po, edhe më bajram e tjetër, a më nuk ja dhe dhere në gjamis. La, ilaha illallah. Kjo është eran, dhe është vështirë me kuptu mërë me tru. Që shbarë më një mujë dit i regullë në gjami në Ramazan. E pas Ramazan nuk ja dhe dhere në gjamiës. Për mësë me thonë dhe s'falet heqë asë të shpija së kërkon. Që shbarë të epë. Qëka bune? A i ndërtej, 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 tani qka? Tani qka? Tani prishë. Ose tjetër e atje, ka muslimën të cilë dhere ditë në Ramazanit, dhe i natë në Ramazanit, pinë alkohol. Na shtas ka shumë, po ka. Ka mëslimën të seldinat në Ramazanit nuk i ndojnë vigjozit e bastoret e kumorët e lujt e fajtet e tjera të marrë me to. Ata e din që ato e në haram. E din, ata mirë e din. Po, thojnë, së ujnë e mënojnë, u punë e ka. Në zanat e ka. Ose ndë njerë së jetjet. Kër dje Ramazani, e ndërprej. Dhe një mujtë Ramazan, ajo e bara me ty. E mas Ramazanit që ka ndohet, këthehet ku a konë. Që këni njeri e rujti që atër që e ka ndërtu një mëjë Ramazan, apo e rëzikaj me prish, me bërrafsh, me tuk, me shkatru këj që e ka ndërtu atë. Këj e rëzikaj. Edhe kështu me radhe punët e tjera. La, ilah, illallah. Pra ta,
është me rëndësi shumë. Është me rëndësi shumë musliman me pas kujdes që punët të cilat i bojna me i rujt atë punë. Sahi nuk kemë namaz të ravive, pa kemë namaz na file. Sahi që nuk kena me pas, nuk kena azjerim farz, pa kena azjerim na file. Oshë sahi vërtet që s'kena sadakatul fitër, që është vajib, pa kena mërë sadakat për gjithë shumë. Dhe kështu më radhë, dy të harit nuk mbyllen, tërgaj Allahu tanë se të kënë ndryshu, tërgaj Allahu tanë se punë të mira të përdojnë me i rujt, tërgaj Zotit tanë, ati kofshin falë. Pastaj, një qështje tjetër që është tepër me rëndësi se koha për hecë, a thuë Zotit, ne ka prënu një vë Ramazanin. A thuë, Zotit ne ka prënu një Ramazanin. A e dimë. Jo, nuk e dim. Atër qka? Atër lëto. Dhe tëto. Lëto dhe tëto të njëtë në kohë. Tëto. Pra ta Aliu, radiallahu anhu, ka thonë, bëhëni më të kujdes shumë. Për mja pranu Zoti punën, apo qysh mja pranu punën, sësa qysh me punu punën. Bëhëni më të kujdes shumë. E apni më shumë rëndësi pranimit punës të Allahu, sësa veprimit apo kryrës punës që t'ka ardhuru Allahu me te. Sepse Allahu ka thonë, innema e te kabbelu Allahu minën më të takim. Allahu e pranën amelin prej të dëvaqmëve. Që nën kuptonë se plët njerës punojnë, për tome nuk jo pranën. Ata nuk e di. Ma njës nuk lodhen shumë herë. La ilahe illallah. Për atë me vërtetu këtë pak ma mirë, apo pak ma thjeshtë, shumë herë njërës në të bojnë punë të mirë dhe është Ramazan. Në me punë të mirë a bojnë. Dhe ajë nuk e ka gajlen e dirtin. Pra në në ja, Rabbi. Por e ka dirtin që shme a përmen të tjertë me a livdu ata, dhe që shme gjithë kënë e rast më krenua që kë ka bo një punë të mirë. Që kë e veprej një punë të harit, dhe një me bu një punë të harit, po i shkretë nuk e ljodhë kërytë. Që e punë e harit, o i gëzun, ma më rëndësi është ato ka prënu, se sa më marrë vesh onë e te, dhe i tjetër dhe të të antjertë, e ke kërja se ke kërsh. Po ti preokupohë me ta prënu e i ma dhe zëtë punën e harit. Sepse po ta prënë e Allahu të fitove. Cikur këtë Ramazan, pa shatë madhe në Allah që në ka kriju, e në shëhena një, nëse në ka prënu dhe në prënë lakë të Ramazan, të lëmët, në të lëmët për shpirtin tërë, e në me me thonë, se cilë tjetërit orime, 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 e përgëzime, pa nëllë. Nëse në që, po në më shpresu, po, ama dhe më tutë, po, pra ta dhe të më lutë. A thua Allahu, ne prënan pund e hajrit, të bareke, vë të ala. Punë të hajrit, punë të mira, zakonisht në fund kanë nevojë, është edukat, jo obligim farz, por është edukat. Me i përfundu me falenderim Zotit, me istikfar edhe me dheken. Omer bin Abdul Azizi, njërë për burrave më të mëdhej që i ka pas historia islamet, që i ka pas njërzimi. Edhe nga në dijes, edhe nga në ka qenë pështetar, edhe në të në fushat, Allah ka ba të tilate. Kër ka qenë kalife, i kanë shkru e tonë me kamësave të vetë anë në mbanë shtetit islam, në fund të Ramazanit. Në fund të Ramazanit, u a qenë ka një letër të gjithve. Dhe, i thëtë, o ju vali, bini istigfar për vete, po edhe kujtënja u gjematit juve me ra istigfar dhe me dhanë sadaka në fënd. E pas ta i thëtë, a nuk ka thonë Allah i madhruar, vashku këjtu në letër, për Ademin a.s. se ka thonë Ademi, Rabbena dhalemna anfusena, wa in lem taghfir lena, wa tarhamna lenekunenne minel khasiri. A s'ka thonë Ademi, o Zëtë,
ne i bëm vetës të unë zëllëm, pa drejtësi. Nëse të s'na falë, s'na më shiram, na e patë, puna jonë, e patë. As ka thonë Allahu, të bare këtë për Ibrahim a.s. O ledhijat me o e akfer li, khati e ti, jo me din. Dhe unë shpresoj shumë, shpresoj, që Allahu të më falë mua nga bimë të temë, ditën e kiametit. Thot, as ka thonë Allahu për Musa a.s. se Musa ka thonë, Rabbi inni dhalem të nëfsi, falëfer li, o zëtë, unë i kam bëve të zëllëm, falë mua. Karaj së të këfarë. As ka thonë Allahu për Yunusin a.s. La ilahe illa ente, subhanëke, inni këntu min e dhalimin, nuk ka zët tjetër për posteje, ilartësuar, ilartëmadhruar, jeti, unë i këmë bëve të zëllëm. Kjo është dua, kjo është edhe stikfar, kjo është edhe dhikër, kjo është edhe kërkim falje, nga Yunus a.s. në fund ditën brana bakë të balenës. Andaj, nësi musliman e kemë për obligim, dëtyrë, pjesë e këti ibadetit madhë, kësaj kohë një mujtë ditë që adhurum Allahën e madhurum, për me në pranu Allahu ma letë, për me plëtsuë edhe ma shumë këtë ibadet ma, me rajës të këfarë, e me falendrua Allahu. Edhe në përfundu me sadaka, dhe në është për sadaka e përfundojnë, se për sadaka të në fitër një e po me në fund të gjithë, po edhe me rajës të këfarë, e me lutë madhin Allah, që Zoti me në i pranu të bareke wa ta'ala. Dhe krejt kësaj, subhanallah, që ka rëndit Zoti, vetë vetiu e aj, aj është Zotë, ka rëndit senet gjëra, dhe në fund krejt e ka sillur bajramin, dhe ka ardhrue që të marrim të kibire. E ka thonë Allahu, walit tuk milu l'iddete, walit tuk kebiru Allahe, ala ma hedakum, wala allekum të shkurun. Dhe që të plëtsëni, krejt Ramazanin, po edhe ata që kanë mbeti ditë i plëtsojnë më sandej, o li të kebiru Allah ala ma hedako, edhe të mërni të kibire, për si shenë falinderimi Zotit, mirë njohi që ka uzu, që ka uzu, që ka mundësu e me agjeru Ramazanin, e me bë punë të mira, o li alekum të shkurun, dhe ndështë ta kjo, ju nëmruhet si falinderim, dhe i të madhët Allah, për atë, pasë, për përëndimit të djelit, hynë koha e bajramit, sepse është nata, kalej më përëndim të djelit, kalën dita e sodit, kalën dita e fundit Ramazan, jena në natën e bajramit, edhe fillën koha e tekbirëve, e që shumica dërmuse olemave, të këa e jelë koranor kanë thanë, se është për qëllim pas përëndimit të djelit, në ditën e fundit Ramazanit, li të kebiru Allah, me marë të kebiru, Allahon, shaj madhrimi, falinderimi, egzimi, që ne mundësaj Zotë me plëtsu këtë Ramazan, dhe me dëshmue, Allahu Akbar, Allahu Akbar, se Allahu është ma i madhe, të bareke wa ta'ala, dhe nuk kam atë malë se Allah, dhe ne për Allahon, e ndryshojmë jetën të në krejtë. Mare gjumin, mare buken, mare rarën e punës, mare terminet e takimet, krejt për Allah në ndryshoj, pëse është me i madhe, se ma shumë të kemë hakën dhe i tina, pra ta themi Allahu Akbar, është me i madhe se gjithë sen tjetër. E kur muslimani e kuptan dhe i veqë e kuptan, se Allah është me i madhe, atër jetën me Allahun dhe jetën për Allahun, të barek e utajla. Falet për Allahun, agjeron për Allahun, rrin pa hungër e pa pije, e shpëros gjepin për Allahun, rrin pa fjet për Allahun, e dën insani për Allahun, për dhe urejn për Allahun, vjen gjami për Allahun, tënët i bën për hatër të madhët Allah të bareke vë tala. Allahun a mundësof që jeta ju në kret, ja, Rabbel Alemi, me qenë për Allahun. Allahun a mundësof që fjallë tona dhe vepra tona me qenë mbranda, razis dhe nën razin e Allahu të madhruar të bareke e vëtale. Allahu më slasht njëri që prezent këto, pas një familjeve tona që asën këto dhe këtë musliman,
që kanë agjëru këtë Ramazan e që nuk ka pranën këtë muaj Ramazanit, ja Rabbe el Alemin. Allahu na e falë gjënahët, ja Rabbe. Ato që i dim dhe si dim, ato që na kujtohen, e që na kujtohen. Gjënahët vëna dhe të mëdha, ata që kanë të mëdha. Allahu na e falë, ja Rabbe el Alemin. Allahu na e pranohë këtë muaj të bekum dhe krejt i badete që i kena bëta. Allahu i madhruar në mundësoft, që është na ka mundësu me hangër pe sofrave të iftarit. Në mundësof me hangër pe sofrave të ti, një metëve të ti, në gjenetën e ti, ja Rabbel Alemin. Allahu në bëft haram gjehnamin, ja Allah. Allahu në bëft për atyre që i ka amnestu i madhi Allah nga lista e gjehnam live, la ilahe illallah. E kjo është pejtë mirave të mëdha, shumë të mëdha të pafundshme të muajt Ramazan. Ku i madhi Allah, çdo ditë këtë muaj Ramazan deri në fund, amnestan numër, veç aje din sa të rëbëve të ti nga gjehnami, e që në kupton, ata më në gjehnami nuk kanë me hi, pa ata nuk pëti. Janë të fshin për i lisës e gjehnami live, ama nuk pëti. E që i bije kunder ta, e kanë garantun gjenetën, sa e që nuk hinë gjehnami kushka, a i shkanë gjenet, la ilaha illallah. Allahu na bëh për atyne, ja Rabbi, që Allah i ka amnestu nga lista gjëhnem live, e na bën për i lista se gjëhnet live, ja Rabbi, le alemin. E na jena të vegjën në vlazni, për Allahu në kena të madhë. Punët e tonë në vëgla, për rahmet i Zotit është i madhë. Më na i prënu, të barek o tala, dhe më na i shumë fishu, dhe më na i rujtë, e më na i qitë për para, e më na shpërbri, kur dalën për lartë madhësit ti, ditën e gjikimin. Zotë ju ndëroft, e ju bekoft, e të mirat ka i dilni e se dilni, ka i pritni e se pritni, o atë qoft, ja Rabbe, alimin, juve, familjeve të juve, ja Rabbe, Allahu në bashkoft të në hajën, o Zotë ju, Allahu eruj këtë vend, eruj këtë popull, për gjdo kurthe, e gjdo të ligje, të kuj do të qoft, ja Rabbe, alimin, Allahu në e pruft parin tonë me qenë burrat më dhej, e burrat mirë, të cilët punojnë për din e për avatar. Allahum amin. Bërë në halal nëse zëgjata, e sigurisht se kam zëgjata. Zëgjata dhe njëherë, ju dashtë të rujtë, falim dyrit për sabër, e për dërim, e për ftes, e për të gjitha. Wassalamu alaikum, rahmetullahi wa barakatuh.
qeshin Habeshe. Kishin e migru motin Abisini. Pre tyre ka qenë edhe Gjafer ibn Ebi Talib, radhiyallahu anhu. E përmite se më kështë mërzit shumë për to, se kështë po me vite. Në vitin e 6, nëse 5, 10, nëse ma, edhe kështë qku me në Abisini, tash për takohen ma sirimit e ibedit, ko qëtë vite kërën? E kërë po profeti a.s. E puthin bol dhe tha. Ja e dri bejihim, bejihim e sërë. Nuk po di për cilën më urzu ma shumë. Bi fetih Khajber, em bi kudumi Gjafer. Së po di për cilën më urzu ma shumë, a për shirimin e Khajberit, në ishte të rëndësishëm, apo me ordin e Gjaferit dhe takimin e to. Edhe nësët, së po di a më urzu ma shumë me ordin e Bajomit, apo të doktor Shqeqi. Për të dytë. Sot në ordin dhe të shëqetit dhe nesër në ordin dhe Bajramit. Allahum e shpërkrift u të ndërrua që me ka ndërru, dhe zërë të shpërkrift edhe ju të ndërrua. Në gjemot që për gjatë të këti muaj keni qene aktivjohet në pjesëmarje, që kësha të kërrije pjesëmarje pasive në shta. Jo në gjemi s'ko pasive, por jo jo, kjo gjemot ka qenë edhe kur i kemi thonë, edhe kur i në kërku diçka edhe kur është dosh, në kam pështetë prej ditës, por dhe jo, të në Ramazan për gjitha herë. Dhe mbështetja juaj, kontributi juaj, po në ndihman pas Allah Azogjel që ndihë dhe me bo aktivitet dhe me posë mësak vetë të shumëzot, të shpëtif, kemi ndihë dhe kërësin që këtë ligjerat të fundit për këtë nuaj të bëkuar të Ramazanit, të ambajsët, doktor Shqeqet Kasici, profesor në Universitetin e Islamit në Prishtinë, dhe ligjeruës i regullë në gjamin e mollë.